Zotë Bujar, përshëndetje. Në cilësinë e detojit përgjithshëm të aktiviteteve të Pegasit, kërkojmë një mendimin tënd për aktorin nga Saranda Anastas Mika, i cili këto ditë merr edhe një çmim nga lidhja jonë, dhe midis të tjerësh kërkon edhe një opinion edhe një vlerësim nga ana juaj si një njerëz që është marrë me kulturën dhe me artin në qytetin e vogël të Sarandës. Së pari dëshiroj t'ju përshëndes të gjithë ju që jeni mbledhur në këtë eveniment për të nderuar dhe për të vlerësuar një prej djeve të Sarandës, një artist të shquar që ndoshta shumë veta nuk e njohin krimtarin e tij, aktivitetin e tij, por jam i bindur që Saranda, por dhe tashmë gjithë Shqipëria, ka filluar të njohë punën e këtij djali, i cili, për mendimin tim, ka një vlerësim shumë të madh, për arsyeën e thjeshtë sepse duke zhvilluar aktivitetin në një qytet relativisht të vogël si është Saranda, pavarësisht e këtij qyteti kreativ dhe të bukur, në më të bukurit e vendit tonë, por dy gjëra doja të theksoja që kanë shumë rëndësi. Kam respekt dhe simpati për natyrën dhe karakterin e këtij djali, i cili edhe pse i vendosur në këto rrethana në Saranë, rrezatimi i aktivitetit të tij dal nga dal po njihet jo vetëm në Shqipëri, por dhe në mbar kombin shqiptar. Dy gjëra të cilët atë e kompletojnë si një artist të vërtet: këmbgulja dhe talenti. Të eksperimentosh, të vizionosh, të kërkosh, të eksperimentosh në rrethanat ku ai jeton, është forcë. Dhe padyshim, pa u mbështetur nga një talent dhe pa gërmuar vazhdimisht, nuk mund të arrin ato suksese të cilat unë i quaj shumë të qëndësishme dhe shumë të rëndësishme që ka arritur ky djalë. Kur i hodha një sy tër aktivitetit të tij, u befasova nga tër ajo larmi interesash në fushën e artit, jo vetëm artit skenik, por dhe kinematografik, ku ai eksperimenton dhe kërkon vazhdimisht të luaj jo vetëm si aktor, por të punoj edhe si regjisor. Të eksperimentoj në fushën e ekranit, të eksperimentoj në fushën e skenës. Këto janë gjëra shumë të mëdha dhe shumë të rëndësishme për një artist. Unë bashkoj urimin tim me urimin tuaj për këtë djalë të papërtuar, këmbgulës, dhe jam i sigurt që me të dhënat që i ka dhënë Zoti këtij djali, po flas dhe në pikpamjen e portretit të tij, një portret burror, ekspresiv, potent, i fuqishëm, vokalit të tij të shkëlqyer, ekspresivitetit të tij, plastikës të tij, shprehse, të gjitha këto element atë e kompletojnë dhe natyrshëm ai ka eksperimentuar në shumë role. Urimi im bashkohet me ju të nderuar zonja dhe zotërin të Sarandës, qytetarë të dashur të Sarandës, qytetit tonë të bukur të Sarandës, për këtë djalë, dhe ndihem shumë i nderuar që flas për këtë njeri. Urime dhe suksese.
Sot e bëjar të falenderoj që juve bashkuat urimin ton, dy artistë më dhenjë, do t'ishtë ndërë edhe është ndërë knajsi nga na jonë që morën një opinion dhe një këndë vështrim të një artisti si që një jo. Zoti bëjar asqeri. Ja dhe dy artistet Margarita Gjepa edhe Roza Anaknosti. Do bisedoj me të për artistin ton Anastas Lika. Jo, në kujton me emocion. Ishte vërtet një eksperiencë shumë interesante, Margarita. Ato festivali edhe nuk e di do vazhdoj si vjet apo nuk do vazhdoj. Oh, sigur. Nuk kujton që ti ke më tha që ishte një emocion i madh. Shumë. Nga... Shumë, diçka e freskët, diçka e bukur e menduar mirë. Një qytet si Saranda meriton shumë. E kam pak aktivitete që është vërteta. Jo, me unë nuk po kërtoj prandë vete, me zonë drejtën. Për spektatorën, ja. E në rëdasë shumë. Oh, ja. Unë vërre kur bërë festivali këngëve grumullon aty në sheshme të panoramë të bukur. Frymëzosh, frymëzosh të e qytetë të mënë, dhe të ato njërës të më regullushëm që janë. Shumë, shumë. Po dhe aktor kanë zjerë, Saranda, po, që ja. Muzikant, këngëtar, aktor, aktore, dhe më dhenë ka një mundësi, vetëm që du t'i japin një qikë ma frymarrje. Edhe një nërë këto që bënë sakrifica shumë të mëlaja është kjo Anastasi. Shumë. Djali talentum, me një pamje, me një zët mërgëndushëm. Kur e kam parë për erë të parë aktorin Anastas Nika, më ka bërë për shtypje gjithaj fizikë që skena e do. I dëshërëm. Zë e ti ishte kumbus. Kishte një portret shprejës shumë. Po ajo që më bëri shumë për shtypje, ishte se i fliste e do në teatrin, fliste me dashuri, me pasion, më thënë, e ndije që ishe i përkushtuar. Po kjo ka shumë mërëci për aktorin. Sigurisht. Sepse, kur ke pasion, kur e dëshëron një gjë, sigurisht punën del është produktive. Unë kam pasur rastin të bëj një qfaqe me Anastas Nikën, në qytetin e bukur të Sarandës, si që the dhe Tiroza. Ishen të dy aktor grek, qfaqa u thurë shumë bukur me monolog, dialog, poezi. O Anastasi në të qfaqe kishte vëndin më të rëndësishëm, ishe shumë i angazhuar. Dhe e vjere atë emocionin e ti, emocion të bukur si që jenë do aktori, dhe personaje që kishte i poezia që pati, e përcollë shumë bukur ke spektatorën, me mendim, me emocion, sepse Anastasi ishte aktor emocional, që është vërteta. Edhe me të drejtë është dorëtor këtë i spektatore, e i ka marrë dhe çmim në Greqi dhe të drejtën me erdi shumë, shumë mirë. Unë kam dhe një gjë, do të thoja, keqarde do të thoja, që regjisorët tanë, e Rozë Dashur, nuk e kam dalur vëmëndja ke Anastasi për të veçante me tia. Shumë, sepse kishte, ka pas personaje, role të tila që e kam dashur, më thënë, atë portretin e ti, fizikun e ti, zërën e ti, e rolet të ka të veçanta në stasi si aktor. Edhe e së përtar dur keq, po them që ai është i ri akoma, arti ka nevoj për moshta dhe kam bindje që do të angazhohet në i personaj dhe mundu më bëshe shumë qefi, me gjithmën të shkjo largësia ndoshta, kur i them një kurse ke afërsyve ndoshta regjizorve, ndoshta dhe kushtet e tjera, tjera, por që e së përtar dur keq që arti ka nevojë për këto të veçanta dhe duhesh angazhuar më shumë për pasionet e ti, për dashurinë që ka i për artin. Unë kam besim edhe kam besim që do ta shohim atë në një personazh tjetër. Kjo periudhë e tranzicionit ka kriju vështirësi të tilla sepse ne kemi bërë filma siç e di Margarita. Ashtu është. Edhe i kanë aktorë nga Saranda, nga Fieri, nga Vlora, nga Shkodra, kanë qenë, kështu që duhet ta hapini çiket të spektrit. Edhe një aktor si Anastasi, kështu dihet, pasionant, dhe dashurin për artin dhe talentin e ti, se është djali talentum, e ka të regu që nuk kanë njëllë bosh, ose
të dëshprohet dhe të binë pasivitet, kur s'ka pas për të vu një pjesë, është marrë me poezinë. Është vetë ka marrë. Në të rrasë do më thanë, poezia është ajo që e ka angazhuar dhe po e vlerëson. Dhe ne i urojmë Anastasit më të mirën, dhe kemi besim se është në një moshë vërtet që mund bëjë gjëra të jashtëzakonshme. Ashtu është. Dhe shpresoj se qyteti i Sarandës dhe bashkia t'i japin një frymarrje më të madhe artit, sepse do ta çliroj, do i ndihmoj të rive publikut që i do atë shumë që të merret, si thosh, në këtë sferë që është aq e bukur, aq emocionale. Dhe unë kam qenë në këtë festival mas tehet, dhe vërtet ishte një gjë emocionale. Aty të frymëson ai qytet, o Zot. Po dhe spektatorët vinë. Kam nevojë vetë gjithmonë kanë ardhur. Gjithmonë kanë ardhur në qytetin e Sarandës, kanë që ne jo shumë shpesh kemi shku, po kur kemi shku gjithmonë kemi ngelë të befasum. Po si diku kemi edhe me përdhan të Albën që shku ne, jashtëzakonisht mirë. Jashtëzakonisht. Jo, jo ndarshës. Edhe në përgjithësi gjithë qyteti është ardhshës, është i pastër, është me tradita, ruan traditat e ti. Sigurisht. Edhe kështu që Anastasi ka një kontribut të madh në këtë gjë, domethënë me. Ai ka bërë, është përpëritur dhe ka organizuar, ka bërë çfarë. Jo vetëm një artist i mirë, po edhe një familjar i mirë. Në familje me. Më kujtohet në atë festivalin që atitë ndihmonte, kishte monolog edhe aty dhe doli jashtëzakonisht mirë. Edhe si thush, ishim kolegë që kishim konkurencë, kolegët shqiptarë dhe kolegët grekë. Edhe kjo është një eksperiencë jashtëzakonshme, shumë e bukur. Sigurisht. Konkurenca e bukur gjithmonë krijon pozitive cilësi, më të më. Edhe ishte një grup që rrinte dhe unë thash, mos e shoj. Gata rogjere. Ka një bashkëshort të mrekullues, po dhe djalë. I rrinte gati për çdo gjë, rekwizitë në atë. Sepse ka të bëjë dhe familja. Sepse të ndihmonë. Edhe i them unë, thash bashortja, u njohim pasaj me të edhe i roj më të mirë në Anastasë, roli sa më të bukra. Është i ri do vetë do ketë urimet më të mira. Kam më shpresë, kam mbytur unë në këtë moshë, jo Anastasi do ketë patjetër. Edhe si rana juaj, edhe si rana juaj është një shtyllë fuqishme për Anastasin. Do edhe një trapolin më tej. Jo, po unë në këtë i kam kaluar të 10-tët edhe po luaj jo Anastasi që është i ri. Relativisht, po, më gjithmonë shpresoj të vinë të shohim Sarandë. Patjetër. Edhe qyteti i Sarandës ju uroj më të mirën. Po mirë, falenderoj. Sepse kemi dëshirë, kemi dëshirë të vinë në Sarandën e bukur, na presim me shumë dashuri. Në atë skem të mrekullueshëm, atë sallë të madhe, ngushur me spektatorë. Po edhe festivalin e filmit. Dua të kujtoj të pranishëve që sot është një ditë me shi dhe dy artistët merituara që janë deri kombi për mua, erdhët, sfiduat kohën e keqe për t'i thënë dy fjalë të mira Anastasit. Ju falenderoj shumë. Ne shpresojmë sepse tashti është një grua dhe them që do të jetë më e ndjeshme një grua në kryebashkisë së Sarandës, unë nuk e di. Po shpresoj që ajo do t'i japi mundësi më të mëdha sepse gratë janë më emocionale. Ju falenderoj shumë. Ndihmoja ti ka nevojë për ndihmë atë, ndryshe nuk bëhet. Për këtë sakrificë që bëhet dhe për këto mendime të vëra tuaja. Faleminderit.